Titrat dhe lajmet e gënjeshtra të shpëndara sot në panik nga shteti i propagandës dhe të qarkulluara nga përqeshnjërësit mediatik të PPP-ve janë dëshmi e qartë e dëshpërimit dhe e stresit, ku kanë rënë sot lorët e rilindjes me në krye famozin e mashtrimi dhe jo vetëm tau-tau në lidhje me konkluzionet e opinionit final të Komisionit të Venecës. Së pari duhet të bëjmë dije një fakt të pak kundërshtueshëm dhe lehtësisht të verifikueshëm që nxjerr në dritë para të gjithë shqiptarëve dhe para të gjithë opinionit publik pacifcinë dhe pafytyrësinë e lolave të rilindjes dhe famozit tau-tau që mashtrojnë dhe ndajnë në media gjoja në emër të Komisionit të Venecias, raporte dhe konkluzione të pavërteta. Dua të bëjmë dije dhe doja shpërndaj edhe medias. Ky është dokumenti i vetëm zyrtar, i publikuar sot nga Këshilli i Evropës në lidhje me konkluzionet e raportit final të Komisionit të Venecias, ndërsa ky këtu është dokumenti që tau-tau ka shpërndarë sot në media si me e-mail, me SMS apo dhe me titër. Mund t'i verifikoni dhe vetë në dispozicion. Ky dokument pra i tau-taus përhap lajmin e gënjeshtër se sipas Venecias presidenti nuk mund të anuloj zgjedhjet. Ndërkohë, sipas deklaratës zyrtare pështyp të bërë publike edhe në faqen zyrtare të Këshillit Evropës, që është kjo deklaratë këtu, mbi raportin final të Komisionit të Venecias thuhet si më poshtë. Citoj: sipas opinionit të miratuar sot, i cili ishte kërkuar nga kryetari i Kuvendit të Shqipërisë zoti Gramozuçi, Komisioni i Venecias vëren se edhe në rast të gjendjes jashtëzakonshme, siç është lufta apo katastrofa natyrore, parlamenti do të duhet të miratojë legjislacion ad hoc, për të posaçëm, për të shtyrë zgjedhjet. Duke këshilluar në këtë mënyrë kuvendin që të investohet për plotësimin e vakumeve ligjore, siç rekomandojnë ekspertët e Venecias, dhe jo të investohet me të gjithë arsenalin e papagajve për të prodhuar dokumenta alla tau-tau dhe për të keq informuar opinionin publik. Gjithashtu ky dokument zyrtar thotë si më poshtë, citoj: ekspertët theksojnë thirrjet e presidentit të Republikës për dialog dhe pritshmërinë e tij se shtyrja e zgjedhjeve mund të kishte kontribuar në një kompromis midis palëve. Ata theksojnë mungesën e një sfide të drejtpërdrejtë të dekreteve të presidentit përpara ndonjë gjykate. Për më tepër, në këtë deklaratë zyrtare të Këshillit të Evropës këshillohet kuvendi i Shqipërisë, më lejoni sërish të citoj, të marrë parasysh qëllimet e tjera kushtetuese, siç janë mbajtja e kontrolleve dhe ekuilibrave dhe stabilitetit në vend. Diferenca pra në përmbajtje është shumë e qartë dhe për këtë dohë që ka dyshimin më të vogël, e përsëris e ftoj edhe një herë të kontrolloj faqen zyrtare në internet të Këshillit të Evropës ku është bërë publike dhe deklarata e vërtetë. Është ky arsyeja pse presidenti i Republikës zoti Ilir Meta në mënyrë të vazhdueshme ka bërë thirrje për të ruajtur dhe mbrojtur integritetin e Komisionit të Venecias nga të gjithë lorët e rilindjes dhe të shtetit të propagandës. Gjithashtu ju bëjmë dije se sot është e provuar me fakte dhe prova të pak kundërshtueshme, por që për etiku nuk mund t'i bëj dot publike sot dhe tani, se tau-tau dhe të gjithë lolot që shoqëronin sot në Venecia janë detyruar të kërkonin falje me përulje para gjithë antarëve të komisionit për keq përdorimin politik të draft opinionit, për shkeljen e konfidencialitetit dhe për përdorimin e Komisionit të Venecias për të keq informuar shqiptarët duke zhvendosur vëmendjen nga problemet e vendit dhe të integritetit. Duke lënë në pacifsinë e tyre të gjithë ka lolot të rilindjes dhe të shtetit të propagandës, lolot të shëmtuar, të cilët së bashku me përqeshnjërësit e tyre mediatik nxituan sot të publikojnë lajme të pakonfirmuara, jo të vërteta, të gënjeshtra, mbështetur mbi dokumenta tau-tau, ju shëroj me përgjegjësi maksimale se opinioni final i Komisionit të Venecias, që së shpejti do të bëhet publik dhe që shqiptarët do ta lexojnë me sytë e tyre e zeza mbi të bardhë, thotë shumë qartë një të vërtetë që presidenti i Republikës e ka thënë gjithmonë: zero shkelje të kushtetutës, zero shkelje të kompetencave kushtetuese, mbrojtje e shkëlqyer e kushtetutës, mbrojtje e shkëlqyer e Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut,
mbrojtje e shkëlqyer e vendimit të gjykatës së Strasburgut për të drejtën e zgjedhjes, mbrojtje e shkëlqyer e detyrimeve që ka Shqipëria nga marrëveshja e stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian. Ju bëjmë dia dhe ju konfirmoj edhe njëherë me përgjegjësi maksimale se Komisioni i Venecias vërtetoi sërish se Presidenti i Republikës nuk e ka shkelur kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Gjithashtu, Komisioni i Venecias ka vlerësuar maksimalisht thirrjet e Presidentit të Republikës, Zotit Ilir Meta, për dialog dhe të gjitha përpjekjet e tij për arritjen e një kompromisi midis palëve që ishin të domosdoshme dhe tepër të rëndësishme për zgjidhjen e krizës së rëndë politike kushtetuese dhe të përfaqësimit. Të dashur qytetarë dhe të dashur ish kolektimi gazetar, kjo është e vërteta e vetme që në ditën e vazhdim do t'i bëhet e ditur çdo shqiptari, jo nga ne, po nga publikimi i raportit final të Komisionit të Venecias që pritet të publikohet shumë. Faleminderit.